Eksodi vitit 1997 është i dyti në këto 15 vite të fundit. Për herë të parë, shqiptarët u larguan në masë në fillim të vitit 1991. 10.000 njerëz do të rrëmbenin anije dhe tragete dhe do të merrnin detin. Midis turmës që nuk dinte ku shkonte, ishin edhe tre shokët e mi, me të cilët sapo ishim diplomuar në Universitetin e Tiranës. Rrugës për në Shqipëri ndaluam në Bresha dhe Bolcano, ku jetonin Bardhi, Mandi dhe Kristaqi. Në këtë takim emocionues për mua, pas 13 vjetësh ndarje, ishte edhe Marseli. Tre ditët e qëndrimit në Itali do të kalonin shumë shpejt. Me shokët e mi do të kujtonin plot ngjarjen nga fëmijëria dhe rinia jonë. Bashkë ishim qenë fillore, në të mesme, dhe këtë miqësi do ta ruanim edhe në vitet e universitetit. Marseli nga anë e tij kishte kaluar një fëmijëri disi ndryshe. Ndonë si i rritur në vitet e vështira të tranzicionit shqiptar, a i gjithsesi nuk ndjen se e ka humbur fëmijërinë e tij. Por në dallim nga brezi im që i patruajtur dhe konsoliduar lidhjet, a i rivlerëson të kaluarën e tij pak sa ndryshe. Mbarova klasën e 7 në Shqipëri, dhe në periudhën tamam kur do më thënë shokët e mi bëshin në shkonin në klasë 8 dhe pasaj në gjimnaz, në përgjithësi do më thënë kryonin të njëta qoqëri që ishin në 8 vjeqare dhe vazhdonin në gjimnaz, mua më desh të njës nga e para, të njës nga e para në një vënd të ri, me një do më thënë kultur tjetër, gjuhë tjetër, nuk unë erdha këtu, fillova gjimnazin, dhe për mua ishte një shkëputje, do më thënë, qëfar lash atje, nuk mund të vazhdoja e do të këtu.